Le të ndalemi në fjalët e para që tha Krishti i ngjallur kur u shfaq para nxënësve të tij. Ai nuk u tha atyre fitore, as lavdi dhe as pushtet, por u tha paqe në ju. Hyri në dhomën ku ata ishin mbyllur nga frika dhe u dhuroi atë që bota nuk mund ta japë kurrë, paqen që nuk varet nga kushtet, nga ekuilibrat gjeopolitikë, nga marrëveshjet njerëzore, por paqen e Perëndisë që kapërcen çdo mendje, një paqe e thellë shpirtërore e cila vjen fillimisht nga pajtimi i njeriut me Zotin dhe pastaj shtrihet me të gjithë njerëzit. Sot bota është e trazuar. Luftëra të përgjakshme vazhdojnë të shkaktojnë vdekje dhe vuajtje. Frika e së nesërmes mbulon popuj të tërë, pasiguria troket kudo. Në mes të kësaj stuhie, Krishti i ngjallur përsërit, Paqe në ju! Ky nuk është thjesht një urim mirësjellje shoqërore, por është një realitet ontologjik. Vdekja u mund. Dhe nëse u mund vdekja, atëherë çfarë mund të na trazojë më? Paqja e Krishtit nuk është mungesa e problemeve, është prania e Perëndisë brenda problemeve. Mbi kryqin e Golgothasë, Krishti u përball me të gjitha pasionet e njerëzimit. Lakmia e parave e tradhtoi nëpërmjet Judës. Smira e dorëzoi te Pilati. Pushteti i trembur dhe i korruptuar e dënoi. Krenaria e talli, urrejtja e gozhdoi në kryq. Të gjitha pasionet shpërthyen mbi të, me tërbim, sikur bota të donte ta vriste vetë Perëndinë. E megjithatë, në kryq, pikërisht atje ku ligësia mendoi se triumfoi, Krishti nuk kërkoi hakmarrje. Ai thirri, O Atë, fali ata, sepse nuk dinë ç'bëjnë. Me këto fjalë nuk mundi thjesht vdekjen, mundi rrethin vicioz të ligësisë, mundi logjikën e hakmarrjes që ushqen çdo luftë, çdo urrejtje, çdo përplasje të errët në histori. Ngjallja dëshmon se dashuria është më e fortë se vdekja, se falja e shkatërron të keqen, ndërsa hakmarrja e shumëfishon atë. Krishti i ngjallur nuk erdhi të ndëshkojë kryqëzuesit e tij, erdhi t'i shpëtojë e t'i paqtojë. Dhe kjo është fitorja më e madhe në histori. Në kohën që po jetojmë, po përballemi me një formë të re vdekjeje, mpirjen e indiferencës, ngurtësimin e zemrës, tharjen shpirtërore dhe një shoqërie që e harroi Perëndinë, jo sepse iu ndalua, po sepse zgjodhi ta injorojë. Përplasja e bindjeve të padukshme vazhdon të shkaktojë dhe të shkatërrojë jetë të dukshme. Çfarë i vlen njeriut të fitojë gjithë botën, na thotë Krishti, nëse humb shpirtin e tij? Këto fjalë janë më aktuale se kurrë. Jetojmë në një epokë ku njeriu ndjek pa pushim të mirat materiale, sigurinë, statusin shoqëror dhe megjithatë ndihet më i zbrazur, më i vetmuar, i paplotësuar, më i shqetësuar se kurrë. Ndërsa Ngjallja na zbulon një të vërtetë të madhe, kush ka Krishtin në zemrën e tij, nuk i mungon asgjë. Dhe jo vetëm shpirtërisht. Zoti që u kujdes të ushqejë 5000 vetë me pesë bukë, Zoti që shndërroi ujë në verë, Zoti që tha, kërkoni më parë mbretërinë e Perëndisë, e të gjitha këto do ju shtohen, ky Zot nuk i le fëmijët e tij pa gjërat e nevojshme. Ai kujdeset dhe për trupin dhe për shpirtin. Jep edhe bukë edhe paqe. Plotësia nuk gjendet në grumbullimin e pasurive, por në lidhjen me Krijuesin. Vetëm tek Ai ne mund të gjejmë paqe, sepse vetëm Ai është paqja jonë. Ne e dimë çfarë do të thotë ngjallje, jo vetëm teorikisht, po nga përvoja e jetuar. Kisha jonë ortodokse kaloi Golgothanë e saj. Për dekada me radhë u përpoqën të asgjësonin çdo gjurmë besimi, kishat u shkatërruan, klerikët u martirizuan, fjala e Perëndisë u ndalua, kisha dukej e vdekur, e varrosur në një varr të vulosur. E megjithatë ajo u ngjall, guri u rrokullis, besimi lulëzoi përsëri nga rrënojat, kishat u ndërtuan, komunitetet u krijuan. Kjo nuk ishte arritje njerëzore, ishte fuqia e Krishtit të ngjallur që vepron brenda historisë. Kisha bën thirrje përsëri për ngjallje, këtë herë për ngjalljen e çdo shpirti. Krishti i ngjallur qëndron sot përpara nesh, siç qëndroi përpara Thomait, duke na treguar plagët e tij, nuk i fsheh, nuk i heq, i mban përgjithmonë mbi vete si dëshmi e përjetshme dashurie. Këto plagë thonë, Kaq shumë të desha, Saqë pranova dhimbjen më të rëndë për ty. Çdo person, çdo shpirt është aq unik, aq i papërsëritshëm, saqë Perëndia do të vinte edhe sikur të ishte vetëm për një njeri. Të dashur vëllezër dhe motra, në këtë botë të trazuar na mjafton vetëm një siguri, Krishti u ngjall dhe jeton. Dhe nëse jeton Krishti, jetojmë edhe ne. Dhe nëse jetojmë në Krishtin, atëherë as vdekja, as ligësia, as varfëria, as përndjekja, nuk mund të na ndajë nga dashuria dhe paqja e Tij. Dita e ngjalljes së Zotit tonë Jisu Krisht, shkruan Shën Joan Gojarti, është themeli i paqes. Sepse nga ngjallja e Krishtit vjen paqja e Perëndisë. Ngjallja dhe paqja e Perëndisë nuk është një dogmë abstrakte, por një thirrje personale. Le t'i përgjigjemi pra thirrjes Paqe në ju, me të gjithë jetën tonë. Le të bëhemi ne vetë paqebërës në një botë që po shkatërrohet nga urrejtja, nga lakmia dhe egoizmi. Por që të bëhemi paqebërës, fillimisht duhet të kemi paqe brenda nesh. Bëni paqe në zemrën tuaj, thotë Shën Serafimi i Sarovit, dhe mijëra njerëz rreth jush do të shpëtohen. Sepse nuk ka paqe atje ku është e keqja, po vetëm aty ku është i pranishëm Perëndia. Le ta gjejmë këtë paqe të Perëndisë në zemrat tona dhe pastaj ta përhapim atë kudo, së bashku me lajmin e gëzuar se Krishti u ngjall dhe i dhuroi botës jetën dhe paqen e përjetshme. Krishti.